Të njëjtën tre nga katër skuadrat shqiptare do të luajnë shanset e tyre në turin e dytë eliminator të Europa League. Përballë do të kenë skuadra tepër të vështira, por duke parë specifikat e ndeshjeve në periudhën e koronavirusit, sipas Mireliosës shanset janë për të kaluar. Ish trajneri disa skuadrave në Super League për Wolfsburgun, kundërshtarin e Kuksit në Air Albania, thotë: "Është një skuadër që dhe shënon dhe pranon gola. Unë mund të them që ndeshja që është me një takim këtu është një ndeshje komplet e hapët, por me një takim është ndeshja, këtu gol fush kundërshtare nuk kemi, më kupton, kështu që unë them që Kuksi është i favorizuar. Është i favorizuar sepse do të bëjë lojën e tij dhe kur them lojën e tij, jo do të sulmoj, jo këto probleme, por do të jetë shumë i përqendruar edhe për sa i përket mënyrës së si luajmë dhe skënderit vet futboll. Unë Wolfsburgu nuk do të ketë fare të letë." Mireliosa deklaron se Teuta do të ketë më të vështirë me Granadan, megjithëse ajo kohët e fundit është shfaqur me dy fytyra. "Para punës do të dim që ndeshja zhvillohet në orën 4 mbrëmje, edhe kjo favorizon Teutën. Unë rastësisht kam pas skuadrën e Granadës e pas në ndeshjen që luajti me Atletico në Bilbao të fundjavë. Dhe për mendimin tim u shfaq një skuadër me dy tablo, në pjesën e parë nuk ishte fare e përqendruar në lojë, ndërsa pjesën e dytë u duk shumë e përqendruar në lojë dhe e pastroi lojën shumë shpejt për sa i përket mënyrës së si luajti." Sipas Josës, ekipi më i favorizuar për të kaluar në turin e tretë është Laçi, që përballë do të ketë Hapoel Bershevan, një skuadër e cila eliminoi sezonin e kaluar. Laçi ka një skuadër për sa i përket Evropës më të mirë se sa vitin që ka kaluar. Ka një skuadër më solide për sa i përket dy periudhave. Laçi nga ekipet shqiptare do ta quaj më të favorizuar nga të gjitha për sa i përket sepse e njeh tek kundërshtarët më përpara.